Makina bie në lumë si shpëtoi 16 vjeçari hero, 3 vajza dhe një polic nga mbytja. Një ngjarje rënd ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku një makinë ka përfunduar në lumë. Një adoleshent nga Mississippi është vlerësuar si një hero për shpëtimin e jetës së 3 vajzave dhe një oficeri policie pasi një makinë u zhyt në një lumë aty pranë, paska gola në shtetin New York të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Karion Evans, 16 vjeç, i tha stacionit televiziv lokal Elox se ai pa makinën me 3 vajzat adoleshente brenda duke hyrë në lumë. Ato vozitën drejt e në ujë. Vetëm një pjesë e vogël e makinës ishte ende mbi ujë, tha ai stacionit. Evans dhe një mik i tij më pas u hodhën vetë në lumë dhe i ndihmuan vajzat të dilnin nga makina e fundosur dhe të ngjiteshin në çatin e saj. Dhe nuk mund të lejoj asnjë nga këta njerëz të vdesë, ka thënë ai. Ata duhet të dalin nga ujë. Një oficer i policisë lokale, Gary Mercer, gjithashtu notoi për të ndihmuar vajzat e goditura, por më pas u fut vetë në telashe, kështu që Evans e shpëtoi edhe atë. Unë shoh oficerin e policisë, ai po mbytej. Ai po shkon nën ujë, po mbytej. Duke thënë, ndim. Pra shkova atje, shkova dhe kapa oficerin e policisë dhe u mundova ta kthej me notën derisa të nxjerr në breg dhe ai të hec fet, ka treguar djali. Shefi i policisë lokale në një deklaratë tha: "Departamenti i policisë dhe unë përgëzojmë guximin dhe vetmohimin e Evans që ai shfaqi duke rrezikuar sigurinë e tij për të ndihmuar njerëzit në rrezik."